100 milion tendra. Një minut tani. Jo, jo, se do të ja numëroj me radhë këtu. Me radhë. Me radhë. Ulusi, krimi elektoral i yti do të nëshkohet, do të ndjek gjithë jetën. Ja po ta them këtu. Ty, se 10 herë më mirë t'ishte i me lala në adhen se sa ti. Ti është i qartë. Se është maj sinqert ai. Se ti edhe hipokrit. Ndaj dhe, kjo së është dita e drejtësisë. Çfarë themi kjo? Si mund t'jetë dita e drejtësisë? Kjo është dita e turpit. Merë dhe arrestohet Gjushi, po Elion Veliaj, më thoni pak, a nuk është Elion Veliaj shumë fish i Gjushi? A nuk është Elion Veliaj njeriu? Që po tarton qytetarësh e Tiranës 18 euro më shumë për djegësin e tij që ekziston mbi tokë? A nuk është Elion Veliaj që thoshte skapin e kam në dorë dhe do t'ja vërsul duks të futbolit? A nuk është Elion Veliaj që i dalin palatet brenda nac? Është apo jo? Ja Ben Malokut e tjetrit tjetrit me radhë. I lutem beri zotë. Dhe tani, jo jo, një minut, një minut. Me cilën drejtësi vini ju këtu në parlament? Më thoni ju mua. Çfarë çlirje keni ju me drejtësinë? Absolutisht që të gjithë jeni kontingjent për 318 me veprat tuaja që keni krye. Prandaj dhe bërtisni rov drejtësia.